Apo ja vlesha e opozita në PEJ? Po është problemi te opozita me qenë konstruktive dhe me ditë shka po danë. Tu nuk përdin që abëdojnë? Po zakonisht nuk e kanë qartë ose nuk e din konceptin e zhvillimit, edhe pse kanë votu planin zhvillimor komunal 34 asamblejës, edhe nuk gati me vota unanime është votu, mandej kundështimet, kur ti mundosh me realizu atë plan, jo në të pa kuptim, se ti ke votu, në më dhënë si subjekt politik, ti duesh me më thonë së po e realizon për atë planin zhvillimor komunal, jo, më mundu me pengu plan, e realizimin ati planin zhvillimor komunal. Më thonë, një opozit konstruktive, dhe të përdo kretar, që se ki pas që ta me bo, se pas ke bo ala. Ajo, të na duhet me të nëzvit edhe ty si kretar me mendu, po ka herë bugjeti sashtë, më Ke thonë, ti e ki replika që plan, është ta me tha? po ka njëherë, Në asamble? kem, Me tensione, pa tensione, Pa, me nervozat? ja, ka herë me nervoza, ka herë pa nervoza, zakonisht shkojnë do ndryme që i bojnë pronave me nervoza, me që si akuzat ndryshme, po i kalojnë. Ke qeverisur bënduar të pastër ta gjithë të vite kryetarë? Valoj që të sa po buon 10 vjetë, 10 edhe vjetë. pak buon 10 vjetë, me shpat në dorë, Me shpatë në dorë. po, Pa e në luft, toleruar korupcionin, krimin, kreti kem bo këtë punë në luft me opozitën, me prokurorinë, me policinë, me kreti, me shpat në dorë se kemi qërë, veç shpatën po dorë, shpat në nuk dorë, jeni dorëzuar. jasë njerë. A kanë pasur vend tek ju në ekipin tuaj njerëz të cilët edhe kanë mund të përfolin për korrupsion? A keni vendosur këtë standard që... Tashti për foljes, ai mundet me folje edhe për mu. Po Pra. njerëzit e din, zakonisht qytetarët, shumica aty në qim njohin, kemi pas edhe probleme, Për se organet e akuzës e kom fjallin. po probleme jo, të shkëto, na kem telashet mlaja këto, edhe pi që mundohen me ishtin dhe shkomset njerëzit, edhe me folj, ase po zakonisht ne jemi prej komunave lidere. Na jemi në mbikëqyrje të projektit Demos, kemi qenë dhe më thonë prej vitit 2015. Dhe jemi qenë lider dhe më thonë në realizimin e transparentës edhe projekteve tjera. Tash jemi në një marveshje me USAID-in, në cilën na kemi tre zyrtarë të në që në baza dytore dhe më thonë punojnë me prokurimin, me shërbimet publike, me financët. Dhe më thonë, gjithë dhe gjë është e monitorume dhe na i kemi lider për transparencën e menaxhimit të financave publike prej momentit kur fillon hartimi i buxhetit e deri te shpenzimi i A ka provuar dikush të ju përfshi në afera lakmije? buxhetit. Njerëzit zakonisht e dinë që smundet me bo dhe atë asaj Nuk i të ikur, kasi derë. të unë e ju. Se dhe më thonë e dinë që të kryetari shkon kjo punë, mandeja ta mundet me provu onash, për zakonisht të kryetari nuk vjen kërkush. A ke pasur në një moment që ju ka shaktuar friksim dikush në komunë të pejes, në i kërsnim kryetar, për shkak të asaj shpatës që e A ja, përmendë? ato kërstimet jonë ka njëherë kështu, kemi pas lajmëru një konë tre zyrtarë, nëmëralitet dy zyrtarë dhe një asamblejës të kërsim, më konë e lajmëru me policia, po dhe është te kalu më dhe. Ju e personalisht, Po mu kryesusin e asamblejës a edhe mori atë, dikush mjutut kryetar? pa i zakonisht jo, nuk e mendoj ashtu atë punë që i munden, po kështu.